bashkimi evropian ka kërkuar me bë. E kanë nënshkruar, nëmen të Kosovës, është nënshkruar marrëveshja në Bruksel. Edhe nëse është në dëm të vendit. Po tash unë nuk jam ai që them është në dëm të vendit marrëveshja ose nuk jam ai që them që s'është në dëm. Është në dëm ta themi të interesave nacionaliste patriotike të kosovarëve. Por unë mendoj që është interes të Kosovës. Në qovë se ne sa më shpejt e miratojmë atë asociacionin e komunave serbe, sepse neve në një mënyrë ose në tjetën i përafrohemi bashkimit evropian më shumë, i përafrohemi përëndimit.